Ndërkohë kemi mbritur në hapësirën e të ftuarit mbrëmjen e sotme në radar, edhe sot do të flasim për politikën dhe fokusin do ta vendosim në zhvillimet e pritshme në Partinë Demokratike. Shumë shpejt, në datën 13 qershor, të dielën, Partia Demokratike do të shkojë në zgjedhjet për kryetarin e saj të ri dhe sigurisht që të gjithë janë në pritje të rezultatit të këtyre zgjedhjeve. Sot do të bisedojmë me Grida Dumën, mirëmbrëma zonja Duma, mirë se erdhe. Mirë se gjej. Atëherë është çdo gjë gati për zgjedhjet e së dielës? Gati në kuptimin, infrastrukturor, pa diskutim. Kemi një infrastrukturë. Shtuna e diela, pa diskutim, e shtuna para të dielës, dihen ku do të jenë qendrat e votimit, ndërkohë që fushata vijon, nuk është që fushata në këto ditë besoj për kandidatët është një momentum më i nxehtë se sa ditët më parë. Dolëm nga një proces zgjedhor. Dolëm nga një proces zgjedhor të cilin Partia Demokratike ka kontestuar, vazhdon ta kontestojë të mos njohë rezultatin, ta quajë një masakër elektorale. Dhe tani jemi në pozitat kur kryetari i partisë, zoti Lulzim Basha, do të zhvillojë një proces zgjedhor në pozitën e kryetarit, për sa kohë ai e mbajti këtë pozitë dhe përball ka tre rival në garë. A do të jetë Basha në gjendje që të prodhojë një proces as pak të ngjashëm ato të 25 prillit brenda Partisë Demokratike për të treguar standardin e demokracisë që Partia Demokratike sot pretendon në të që nga momenti vendosjes kandidaturave deri në këtë moment edhe më skeptiku dhe më dyshuesi nuk ka gjetur dhe unë nuk kam dëgjuar të ketë thënë një fjalë të vetme sa i përket çfarë shkon apo çfarë nuk shkon me procesin e brendshëm. Përzgjedhja e kandidaturave ka ndodhur nga kryesia e Partisë Demokratike. Personalisht kam folur vetëm për një kriter që individët që garojnë me gjithë ambicjet legjitime të tyre të jenë figura publike kombëtare dhe përtej kësaj nuk ka pasur asnjë seleksion tjetër që të prekte ndopak apo cënonte ndopak askënd. Kam përshtypjen që është hera e parë që kemi 4 kandidat në garë, çka nuk kupton një element tjetër të hapjes drejt garës, dhe të gjithë kanë komisionerët, vëzhgusit, përfaqësuesit e tyre në çdo deg të Partisë Demokratike, po kryen takime secili duke agjenduar, duke bërë qartë kur është data, kur është ora, jo brenda çastit, po me një lajmërim një ose dy ditor përpara. Kështu që procesi po vijon në mënyrën më demokratike të mundshme. Megjithatë, një pjesë e kandidatëve në garë kanë konsideruar që në fillim këtë një garë të pa drejt, ose të pa barabartë, duke qënë se Zoti Basha është në pozitën e kryetarit të partisë, gjatë kohës që është paralelisht edhe në garë, dhe sigurisht nuk janë në pozita të barabarta. Çfarë bën për pa barabartë? Si pas tyre, fakti që jo, argumenti është kryetari partisë, ka gjithë partinë në kontrol, strukturat po ashtu të ngritura, shkon edhe i bën takime si kryetari partisë, jo si një kandidat. Edhe sikur, po pra po, si kryetari partisë, i cili po mban një përgjegjësi dhe një momentum pas 8 viteve, jo të thjesht për kryetarin e partisë. Ka një konsum prej 8 vitesh dhe po i kryen zgjedhjet me një herë pas 25 prillit, çka ne do donim dhe kemi punuar që rezultati real të ishte dhe i deklaruar dhe zyrtar të ishte fitoria. Pra, Lulzim Basha, pa dyshim që ka dhe përgjegjësin e pas 8 viteve dhe i drejtohet zgjedhjeve shpejt për kundër asaj spekulimit që është bërë që po shpejton zgjedhjet sepse i duhet, në fakt shpejtimi zgjedhjeve nuk i shkon avantaj Bashës. Për shpejtimin e zgjedhjeve mund të shkojë në avantazh kujdo që në këtë moment i gjen rivalët nuk e donin për shpejtimin e zgjedhjeve sepse nuk kishin shumë kohë në dispozicion rivalët gati platformat për të takuar elektoratin. Bashës pse nuk i shkon? Ja ju e them. Rivalët e deshën brenda 26 dhe 27 prillit zgjedhjet në parti. Sepse jo, nisën, po pra donin zgjedhje një kryetari të ri. Donin dorëheqjen e Bashës fillimisht dhe më pas procesin për kryetarin e ri, jo shumë të shpejtë. Mund të dëshirohen. Por jo të gjitha gjërat mund të realizohen nga dëshira. E kjo është tjetër gjë pastaj. E pra. Që do të thotë që po kanë dëshiruar që a mundet kjo të ndodhë apo jo, është çështje statutore dhe individit që është aty. Me statut nuk ja detyron dot askujt. Kryetari i partisë është aty dhe disa prej rrymave apo flukseve që kanë folur për atë që quhet gara në PD kanë qenë po ata që kanë le të themi përcaktuar dhe dizenjuar statutin e Partisë Demokratike dhe kanë mbrojtur faktin që kryetari i Partisë Demokratike nëse e gjykon të arsyeshme do t'i jap dorëheqje, nëse nuk e gjykon është statutore të qëndrojë. Besoj këto janë dy opsione që janë diskutuar edhe në radhët e Partisë Demokratike, edhe me individët në grupet vogla apo mbase edhe në strukturat e larta të Partisë Demokratike.
çfarë të keqe do të kishte, apo çfarë dëmi do t'i sillte Partisë Demokratike nëse Basha do të hynte në garë si një kryetari dorëhequr? Besoj që kjo i takon plotësisht atij, vendimi i tij është qëndrimi i tij, por unë nuk shikoj çfarë ndryshimi do të kishte. Nuk do të kishte ndonjë ndryshim. Sepse praktikisht dhe realisht, të gjitha strukturat e Partisë Demokratike sot, qoftë kjo kryetarët e degës, sekretarët e degës, grupi parlamentar aktual, ish grupi parlamentar, këshilli kombëtar, pa diskutim që ka influencën dhe vijimsin e kryetarit Partisë Demokratike Lulzim Basha. Në detyrë formalisht, apo jo në detyrë formalisht, këta janë individ që do të ishin në të gjitha rastet me kryetarin e ati momentis, në këtë moment është Lulzim Basha. Dekor? Pra, kjo është një... Unë kam pasur të njëtin situatë në kryesinë e partisë, kur dikush u propozuar për të qenë në komision, dhe a priori tha nuk jam, nuk dua të jem komision. Pra njëri prej, nuk dua të jem komision. Unë që aty kuptova që këta individ, gjithçka që duan të bëjnë, është që pa nisur procesit, thonë që procesi nuk është i mirë. Pra, ka individ që e nisin garën për protagonizëm minimalist vetjak. Ka individ të cilët e kanë realisht, e kanë pesimin, iluzionin, mendimin që ja dalin. Mos po sillen ata sot, por si sillet Partia Demokratike në zgjedhjet e përgjithshme, qoftë edhe këto të 25 prillit? Me qartësinë e plotë që Partia Demokratike në zgjedhjet e 25 prillit u sollë si partia e cila në çdo moment mbajti lart standardin e moralit edhe standardin e votës së pa diskutuar të pastër, një gjë e them me qartësi. Partia Demokratike ka marrë vetëm votat e pastra dhe votat e qëndrestarve, demokratë dhe shqiptarëve, sepse nuk ka pasur asnjë pushtet. Se ata që jetojnë... nuk i votuan ju, nuk ishin qëndrestar, nuk ishin shqiptar, ata që ishin ata që nuk i votuan ju. Ata janë antarët Partisë Socialiste, respekt folur për ta, dhe është pjesa tjetër e shoqërisë, e cila është ose nën presionin e vendit punës, ose nën miklimin e parave që u përdorën pa limit të tërmetit, të asistencës sociale, apo plot elementëve tjerë që ishin kontratat e përkohshme në pushtetin lokal. Se e keni bërë një analizë, se kjo kategori e votuesve nuk e gjeti frymëzimin tek partia demokratike? Sepse kjo kategori nuk pret frymëzimin. Dhe të shpëtonte nga ky lloj presioni, ju thashë është presion. Sepse kjo kategori... Nuk besoj që dikush e do presionin për një kohë të gjatë me dëshirë. Në qoftë se ne flasim që në Shqipëri votohet në emër të frymëzimit dhe vetëm, atëherë ne nuk po bëjmë një analizë reale. Rotacionet politike gjithmonë priten mbi bazën e frymëzimit ose mbi bazën e frymës edhe të motivimit që mund të ketë parti politike. Por sigurisht që ky është një nga ato momente në të cilat ne, pavarësisht të themi shumë shpesh, i ngjason disi 91-92-shit, kur Partia Demokratike nuk ishte asnjë pushtet, ne nuk llogarisim që në 91-92-shin ajo që ndodhte ishte brenda gjithçka brenda Shqipërisë. Dhe ne nuk mundet sot të mos kuptojmë që shtresa që frymëzohet është shtresa e mesme, është shtresa e cila e kalon Shqipërinë në masën më të madhe. Dhe nëse ju vëmë thoni mua që ata që përbëjnë majorancën e varfërisë në Shqipëri, që janë mbi 51%, që në kanë shtresa tek e cila ne mendojmë që do të ketë frymëzim, do të ketë fuqi për frymëzim, atëherë nuk kemi duhet bërë analizë. Kjo është shtresa e cila vendoset përballë darës së presionit të një asistence 7.000 lekë në muaj, përballë presionit të një vendi pune të ujësielësi i bashkisë radhës në të cilën qoftë edhe 3 muaj bëjnë diferencë në jetë, dhe kjo është shtresa që kur habitet që shikon 1 milion e, apo 2 milion apo 3 milion apo e ka DS1-sh dhe kalon në DS3-sh, i ndryshon jeta se nuk ka fuqi të besoj se do donte ta kishte dje dhe jo nesër. Mikja ime. Cila është strategjia që ka Partia Demokratike për të çmontuar këtë lloj sistemi, në bazë të të cilit, domethënë besoj Partia Socialiste mund të qëndrojë në një mënyrë apo një tjetër, Partia Demokratike, për sa kohë që shifrat statistikore dhe zyrtare tregojnë që u nda me kundërshtarin me gjysmën e votave të pavlefshme, do të thotë që pavarësisht se unë nuk mund të them që kjo është arritje në sensin e fitores, por qartësi dhe racionalitet që kjo është një rritje e jashtëzakonshme në kushte të tjera të jashtëzakonshme negative, kjo është e vërtetë. Ju pretendoni kjo është... që ato votat pavlefshme ishin shumica për Partinë Demokratike, sepse nga ato kuti që janë hapur, ku është rinumëruar me kërkesë Televizie Socialiste për Integrim, kutit të reguan që asnjëra nga partitë nuk ishte vota të vetat të grumbulli votave të pavlefshme. Nuk e kam ndjekur këtë që thoni ju. Unë kam ndjekur procesin, unë kam ndjekur procesin e numërimit në Kavaj dhe në Rrogozhin. Kam qenë aty vetë. Kam qartësinë plot që kjo pesha është
pa diskutim midis 65 dhe 70 me 35 apo 30 me Partinë Socialiste, sepse strategjia jon ishte të shkonte gjithçka në numrin e partisë, strategjia e kundërshtarit që kishte nisur fushatën përpara dijenis son për numër në fletën e votimit ishte që të votojë numri i kandidatit. Dhe një nga defektet e mëdha të fletëve të votimit të pavlefshme të Partisë Demokratike ka qenë klikimi pra i numrit kandidatit dhe i partisë nënt. Partia Socialiste pretendon po të njëjtën gjë që ka pasur gabime dhe ka humbur 4 mandate nga votat e pavlefshme. Por nga gabimet me fletë. Pretendimet e Partisë Socialiste sot duhet të mbyllen në kuptimin e saj që alibit e të mbajturit të gjitha pushteteve dhe e ndryshimit të rregullave të lojës hidhen poshtë për sa kohë që faktet e marrëveshjes pesëqershorit, e cila u prish nga Partia Socialiste, e ndryshimeve kushtetuese, të cilat u shkelën në mënyrë të njëanshme nga Partia Socialiste dhe nga rilindja në fakt, dhe çdo veprim tjetër faktik që rilindja ka kryer përgjatë këtyre zgjedhjeve, është fakt i mirë ditur jo për ne, po për opinionin ndërkombëtar. Ndaj unë nuk ka nevojë të merrem me çfarë pretendon për fletët e pavlefshme Partia Socialiste, por mjafton të di që rregullat e lojës i ndryshojnë në tavolin për të marrë në tavolin 2 apo 3 mandate, për të qenë të qartë që këto janë bishtan raport me ato që ka bërë në të madhen e vet në dëm të zgjedhjeve, rilindja Rama etj etj. Si do të vinë pushtet Partia Demokratike? Kjo është një nga pyetjet që e kanë demokratët përveç se opinioni publik në përgjithësi. Dhe a do duhet realisht që ju të vini në pushtet mendimin e Ramës, duke marrë parasysh artikulimin që ai ka bërë her pas here për një shtrirje dore të opozitës, për një bashkëpunim me opozitën, duke qenë se të gjitha pushtetet si shtoni ju janë centralizuar tek majoranca. Nëse Rama do t'ju japi ju një pjesë pushteteve shtrirja... për të balancuar pak situatën, a do të ishte kjo mënyra për të ngritur Partia Demokratike dhe për të afruar pak me pushtetin, shikoni, pak të në zgjedhjet e ardhshme? Unë e them mënyrë metaforike që nuk është çështja vetëm te Rama që është si ujku që ndron qimen, po jo zakonin. Është për këdoj cili është në politikë. Politika është arti i kryzimit interesave, jo i solidaritetit mëshirës dhe romanticizmit. Nuk ka asë një shtrire dore nga ana Ramës. Rama do që disa pa pastërti, shkelje, korupcion e tjere tjere, duke qënë se e kupton shumë qartë që kjo nuk është një situatë demokratike në Shqipëri. Pambarësisht se nga pikpamja statistikave, a i gëzon ato mandate. Por, është e qartë që nuk ka demokraci përsa kohë që nuk ka institucione që njëra kontrolon dhe tjetëra balancon. Ende vjohet për ndërtimin e gjykatës kushtetuese. Ende kemi një majorancë që kërkon të shkarkoj presidentin. Ende nuk e opozit në parlamentin shqiptar. Një opozit... Po do të kemë në shtator. Po pra do të. Ashtu siç ne do të, edhe kjo do të. Sepse njëta gjë është. Do me thënë, në qofë se do të për Partinë Socialiste cila ka mbajtur pushtetin 2 vjetë në këto kushte dhe ka theluar mundësit e saj dhe mjetet e saj për të rimbajtur pushtetin, me do të po flitet për të, po për ne flitet akoma më tepër me do të. Pra, do të ja tyre nuk është më legjitime se sa do të ja jonë. Është e ardhme jonë është më legjitime se tyre, sepse... Kur bëjmë të diskutimin në tipit sigur asgjë s'ka ndodhur në këtë vend, ç'a problemi ka? Është një shëmtie e madhe, domethënë. Jo, sepse po ju pyes. Sepse, jo ju. A do të bashkëpunoni me Partinë Demokratike? Nuk është bashkëpunim. Tjetër diskutimi që bëhet sikur s'ka ndodhur asgjë. Nuk është bashkëpunim. Është tendencë për të larë vetveten nga papastërtitë e veta. Nëse do t'ju japi një pjesë pushtetit, po nuk po presim fare ta japi pjesën e pushtetit. Po çfarë do të bëni? Absolutisht fare. Ajo që duhet të ndodhë, ose të merrni çfarë do t'ju ofrojë Partia Socialiste, ose të vazhdoni me këtë lloj rezistence dhe të rrezikoni të humbni dhe zgjedhjet e tjera. Jo, sepse nëse do donim këtë, Jonit, ne do kishim zgjedhur gjëra të tjera në terren. Ne do kishim zgjedhur të merrim ata 2-3 njerëz që kanë hyrë me familje dhe kanë marrë nga 30.000 vota në total, me dhëndër, me fëmijë, me tjerë e tjerë, dhe ti merrim nga ana jonë. Nuk është kjo çështja. Nuk kemi qenë pa afnet, kuptojmë se kush është juaj. Ju ofruan ata dhe ju nuk i morët? Është thënë nga kryetari i partisë që janë ofruar. Është thënë publikisht. Pra nuk është kjo çështja, nuk është që ne na ka munguar për të parë dhe kemi hyrë në betejë dhe kemi qenë naiv. Ne kemi qenë qartë në këtë histori. Do të thonë ju keni qenë të qartë, edhe mund të humbisnit këtë zgjedhje. Kam qenë e qartë se si duhet shkuar drejt fitores, është një ngjarje krejt tjetër. Ashtu siç jam. Fitore nuk do të vinte në 25 prill. Dhe që jam e qartë
që fitoria nga Partia Demokratike duhet merret për shqiptarët, jo për pushtetin e PD-s. Në qofse ne nuk ja bëjmë këtë të qartë shqiptarëve, nuk e frymëzojmë kurrë. Me këtë llogari e dinit që nuk do ta fitonit 25 prillin? Absolutisht, të gjitha mundësit ishin për ta fituar. Dhe janë shumë më tepër sot mundësit për të fituar garën e radhës, e cila në logjikën time duhet nisë nga pushteti lokal. Pas një dyshim. Pritet me 23 qershor të ndodhë një vendim i parë nga gjykata kushtetuese për çështjen e zgjedhjeve vendore, por unë besoj që bashkë me të ne do të kemi një diskutim themelor, sidomos me ndërkombëtarët. Këtë herë besojmë me valvula më të mëdha sigurie sa i përket reformës territoriale. Megjithatë, reforma territoriale i dha rilindjes një numër bashkisht që ishte një tjetër dëm i demokracisë dhe i përfaqësimit votuesit. Megjithatë, gjatë gjithë kësaj kohe që ka kaluar nga dalja e rezultatit të 25 prillit deri tani që po afrojnë zgjedhjen në Partinë Demokratike, po besoj deri në shtator, zoti Basha, pjesë të retorikës së tij më të rëndësishme politike, përveç takimeve me demokratëve përpara votimeve të 13 qershorit, ka demaskimin e masakrës elektorale të 25 prillit. Ka filluar të flasë për emra të tjerë, qark mbas qarku, sot ka folur për qarkun e Durrësit, ka përmendur Vangjush Dakon, Ardian Çelën e tjerë e tjerë. Nuk e di si do të ecim më tej kjo platformë. Kjo strategji, u tha që do t'i çojnë dosjet ndërkombëtarëve. Nuk kemi parë asnjë reagim nga ndërkombëtarët për çfarë ka artikuluar Partia Demokratike dhe kryetari i saj zoti Basha. Si është kjo strategjia për ta verifikuar masakrën e 25 prillit përveç deklaratave që bëhen nga tereni përballë demokratëve? Shikoni, pas qindra rasteve, në të cilat nga më e vogla tek më e madhja, padyshim rasti rastet nuk janë barazvlefshme në rëndesën e krimit elektoral. Disa janë më të rënda, disa janë më të lehta. Mendoj që do të seleksionohen pavarësisht se si ecën procesi. Besoj që disa prej tyre duhet të bëhen, le të themi, model edhe kal beteje për të qartësuar deri në gjykatat ndërkombëtare çështjen e krimit elektoral, që për mua personalisht do të mjaftonin edhe 2 apo 3 raste të tilla, të cilat ne i dim dhe i kemi të qarta se cilat janë, ato të cilat nuk mund të mohohen më, nuk mund të spekulohet dhe nuk mund të keq interpretohet. Do të shkonin në gjykatat ndërkombëtare, të cilat duhet vijojnë, pra duhet vijojnë këtë zinxhirin deri në nivelin ndërkombëtar. Për të qenë të qartë, ndërkombëtarët nuk flasin me deklarata. Flasin me raporte. Pjesa e parë e raportit ose për e odirit është përdorimi i bugjetit të shtetit për arsye elektorale dhe mos ndarja e shtetit nga partia, që nuk ka qënë ndonjëherë në raporta. Pra, kanë folur, por nuk flasin se zbën politikata. Ata lëshojnë atë deklaratë që është raporti zyrtar i zgjedhjeve. Dhe në këto kushte, dy gjëra që janë të rënda, por që i konfirmojnë atë që ne kemi thënë, që unë e kam parë në zonat e mia, që janë përdorimi i bugjetit shtetit. E kam thënë ndoshta me ty që në Rrogozhin një bashki që i ka rreth 9 miliard lek borxh buxhetit është një bashki që shpërndan 6 miliard lek për tërmetin në letra dhe i mban njerëzit peng, të cilat unë dyshoj shumë që s'kan për t'ia dhënë, por thjeshtësisht i kanë futur në letra për t'i dhënë miklimin, shikose me ne 1, 2, 3, 4, 5. Ne kemi dëgjuar ditë pas dite dhe kemi shumë të qartë, do me thënë, akuzat edhe denoncimet që ka bërë Partia Demokratike. Problemi është që këto janë deklarata, zonja Duma. Jo, nuk janë akuza. Apo raporte, fakti është që Partia Socialiste do të qëndroj dhe 4 vjetë në pushtet, dhe ju do t'jeni edhe 4 vjetë në opozit. Jo, fakti, kjo nuk është fakti, se ne nuk jemi të sandra e kohës. Jo, si do të ndryshojmë sistemin? Sistemi do të ndryshohet me të gjitha format e të bërit opozit. Taulan Balla para ca kohësh ka bërë një deklarat publike, i ka thënë që Partinë Demokratike do të aftojmë që të ulemi, të ndryshojmë edhe njëherë ligjin zgjedhor në shtator në parlament. Ju do të ishit gatshëm të uleshit për sëri? Unë di një gjë, që Partia Demokratike nuk do lërë asë një dimension pa shfrizuar si opozitarizëm. Po çfarë do t'i ndryshonit këti ligji që në një farë mënyre garat ishte e drejtë dhe jo që domosdoshmërisht të fitonit ju, po themi? Besoj që lajmin e parë bëra duke thënë që ne duhet të nisim nga reforma territoriale, që është gjë më e rëndësishme. Lajmi i dytë i rëndësishëm për njerëzit është që duhet ta nisim nga ribërja e zgjedhjeve lokale. Ribërja e zgjedhjeve lokale. Po. Pa diskutim. Jo zgjedhjet e reja të ardhshme, ribërja atyre ku ju munguat. Po ju e dini që 23 qershor do të diskutohet janë apo jo vlefshmëria e zgjedhjeve lokale. Dhe ju e dini që përpjekja e Partisë Socialiste është të shkarkojë kryetaren e shoqatës së bashkisë, që është Boltana Ademi, dhe shpresojmë që kjo mund të jetë vërtet fakti deri në fund,
edhe të ketë një mundësi për të kthyer. Po pra po. Ketë një mundësi për të kthyer. Dhe prandaj them përpjekje. Në këtë kuptim unë mendoj që duhet nisim nga këtu. Pastaj se çfarë do bëhet me kodin zgjedhor, unë besoj që kjo nuk mjafton një intervistë as 30 as 40 minuta për të shkuar në çdo detaj, që nga mos ndryshimi I fletës nga emri në numër, që do të ishte 60% e fletave të pavlefshme, nuk do të ishin të pavlefshme, pra do të ishte nga 85.000 llogarisni, po e rrumbullakos, po them 50.000, të cilat nuk do ishin më të pavlefshme sepse janë gatruar midis kandidatit edhe partisë. Po sigurisht, të gjitha partitë do të kishin një tjetër qëndrim ndaj kësaj gjëje dhe plot teknicitete të tjera që nga momenti që vetë ndërkombëtarët në takimet që kanë pasur unë me OSBE-n dhe këdo tjetër thonë po, patjetër, dita votimit duket një normalitet me dëme të le të themi të pranueshme, pavarësisht se ka pas momente në të cilat dëmet kanë qenë më të mëdha, por ajo çka është numrimi është një kasapan njerëzore të numrosh dy ditë me dorë etj. Dhe që pra sakra elektorale është bërë edhe në numrim. Unë nuk mendoj këtë. Nuk e mendoj. Personalisht. Se në të kundërt Partia Demokratike do të kishte kërkuar besojërinë në disa zona. Po, unë nuk mendoj këtë. Mund të ketë gabime humane, mund të ketë zona në cilat 1, 2, 3, 4, mund të kenë pasur komisioner të kujdesshëm ose jo. Unë në zonat e mia nuk e mendoj këtë dhe kam një respekt jashtëzakonshëm për komisionerët që kanë qëndruar me net aty për të numruar. Gjithsesi, nuk kam lënë asnjë rast pa theksuar që kodi elektoral përfshin midis 20-30% problematikës së zgjedhore. Sepse, kur them 20-30%, nënkupton dhe ajo që ne pam që pavarësisht votimit biometrik, pati disa herë votime në të faktuara në disa qytete. Pavarësisht shenjave të gishtrinjve. E me gjitha të, letë konsiderojmë që kjo do të regulohet. Pati votim familjar, pavarësisht se kodi e ndëshkon rënd dhe me deri me arrestime të tjerë. Me gjitha të lethemi që këto teknicitete do të përmirsohen dhe herës tjetër dhe do të tjerë. Por kjo nuk është problemi. Në fund fare. Kodi elektoral, ligji zgjedhor, ku duhet të ndryshoj sipas jush? Domosdoshmërisht që ju të hyni në procesin zgjedhor të radhës, se besoj me këtë ligj zgjedhor ju nuk do të hyni më në zgjedhje. Së pari ne duhet të shkojmë tek gjërat. Ne duhet të shkojmë tek gjërat që janë big, që janë gjërat e mëdha. Me gjërat e mëdha reforma territoriale. Që është reforma territoriale, reforma e mëdha është pikërisht ndarja e shtetit nga partia, pra absolutisht ne nuk jo vetëm njerëzit, por dhe fondet nuk mund të dhe duk për këtë duhet të ketë ndëshkim. Sepse kur unë ju thash nuk janë akuza dhe denoncime, janë fakte, është fakt që janë dhënë fondet tërmetit, ose së paku nëse nuk janë dhënë fonde në atë moment, apo gjoja pas kanë qënë të para shikuara dhe janë dhënë në atë ko, ka qënë proces, ka thënë pala tjetër. Po, që nuk dhe qka do të thot pala tjetër, se pala tjetër pa folur, nuk do qëndroj, pa mërëse se thot një gënjeshtër të madhe, dhe kjo dijet. Tani, çështja është, diçka do thot pala tjetër, dhe po thot një hipokrizin e radhës, edhe shëmtin e radhës, por nuk është ky diskutimi. Diskutimi është që, përsa kohë që fondet janë lëvruar në atë kohë, përsa kohë që njerëzit janë rikategorizuar nga një dëm i vogël, në një dëm të madhë, pra përfitojnë më shumë para brënda muajt, përsa kohë që këshillat bashkiak kanë miratuar listat të fryra nga 1.000 në 3.000, këto janë fakte, nuk janë më denoncime. Ju prisni nga gjukata kushtetuese. Kërkohen që të hetohen, të investigohen, dhe pa diskutim duhet marrë ndokush përgjegjësinë. Ju prisni nga gjykata kushtetuese që të marrë vendimin për ripërsëritjen e zgjedhjeve vendore të kaluara? Por në rast se raporti ose BE u dirit ka thënë që 30 qershori nuk është data legjitime e zgjedhjeve. Pritshmëria juaj është që të ketë ripërsëritje të zgjedhjeve. Jo pritshmëria, jo, normaliteti kushtetues i kësaj ngjarje. Dakor, nëse gjykata kushtetuese nuk do ta pranojë apo nuk do të marrë këtë vendim, a do të thoni që gjykata kushtetuese është e motivuar politikisht? Kjo nuk është një gjë që mund të thot një individ i Partisë Demokratike, kudo qoftë. Duhet të thot, duhet të dalë, sepse çështja e reformës në drejtësinë e dim shumë mirë që është patatje e nxehtë situatës. Keni kërkuar shkarkim të 8 gjyqtarëve në kolegjin zgjedhor, sepse nuk ju kanë dhënë të drejtë në një pjesë të ankimit. Dhe një gjë, po nëse nuk është pranuar kjo kërkesë, ju është rrëzuar. Po pra tjetër, kjo është betejë. Se në fakt gjithçka nisën dhe mbaron me drejtësinë. Po mua nuk do më gjeni kurrë t'ju them që unë e paragjykoj. Unë të vazhdoj të them që po, ne duhet i japim shanse institucioneve të funksionojnë. Çfarë duhet të ndryshojë Partia Demokratike në organizimin e saj për të vazhduar, po themi, forcimin e partisë edhe mbi të gjitha shtimin e elektoratit që zgjedhjet e tjera të jenë më të thjeshta për të fituar pavarësisht kësaj ndërmarrjes së madhe dhe këtij sistemi problematik që ka pushtetin dorë. Partia Demokratike do lexojë kuti pas kutie.
dhe rezultat pas rezultati performancën, mundësit për performancë të secilit dhe aftësinë e secilit që të ketë punuar së pari për Partinë Demokratike dhe pasaj për vetveten dhe pas kësaj, pasi të ketë bërë një analizë të atyre që kanë kontribuar më shumë, që kanë qëndruar më shumë dhe kanë dhënë rezultate, gërshërtimi këtyre duhet ta çojë atë në formësimin e një qartësie që duhet ecë përpara me më të mirë. Do të ndëshkoni ata që nuk kanë pasur rezultate të mira, ata që nuk kanë punuar? Kjo, ne kemi treguar që her pas herë asi kemi marrë në konsiderat këto. Kemi treguar dhe këto. Por ajo që ju them është që çdo tren kërkon lokomotivën dec. Dhe kjo është normaliteti i gjithë gjërave, në politikë po e po. Kush duhet ta drejtojë lokomotivën e Partisë Demokratike? Lurzim Basha. Faleminderit që ishe me mua. Juve.